Ka një histori me shumë drithie dhe krejt jo të qartë në lidhje me një investim të rëndësishëm që pritet të realizohet në hidrocentralin e Skavicës, për të cilin është angazhuar edhe një kompani shumë e njohur e SBA-ve, e siç na është thënë, kompania mund të marrë një kredi nga qeveria amerikane për këtë investim. Ndërtimi i hidrocentralit të Skavicës, siç është bërë ditur, e stabilizon kaskadën e Drinit, pasi mund të ruajë një rezervë të rëndësishme ujore për hecet mbi Drin, siç është ai i kompanit Fierzës dhe Vau TD-s. Por ndërtimi i Skavicës ka një efekt kolateral shumë të madh mbi një zonë të tërë të luginës së Drinit në Kukës dhe Dibër. Sipas të dhënave aktuale, ndërtimi ujmbledhësit të Skavicës përmbyt rreth 33 fshatra në bashkinë Dibër, që realisht përbëjnë edhe zonën më pjellore të saj. Ajo që quhet hambari i Dibrës ku mbillen që nga drithrat pemët frutore, por edhe perime të ndryshme, një zonë tërheqëse për turizmin që është promovuar edhe nga kryeministri në faqen e tij, duke i bërë reklam hoteleve të ndërtuara Buzdrinit, që sipas projektit do të mbyten me ndërtimin e digës dhe ujmbledhësit. Ku do të shkojnë banorët e përmbytur dhe sa do t'i kompensohet toka e kullotat? Nuk janë pak por 33 fshatra me një popullsi prej mira banorësh, e cila mbi të gjitha është zotruese e tokave e kullotave nga më pjellorët në vend. Deri tani askush nga administrata e shtetit nuk ka folur me banorët në lidhje me mundësinë dhe detajet e kompensimit që do të ndjekë qeveria. Kjo pasi ka një paqartësi dhe probleme letrat e tokave që vjen si pasojë e ligjit famkeq 7501, që ka 30 vjet që nuk është zbatuar dhe qytetarët nuk kanë tapit për tokat që i kanë marrë me mend prej vitesh. E frika e banorëve është se këtu do të veprohet si gjithkund me projektet e mëdha. Njerëzit do të vijnë para një fakti të kryer, ku thjesht do të pranojnë ose refuzojnë tarifat që ka vendosur qeveria për kompensim. Pasi mësohet se ndërkohë që njerëz të lidhur me qeverinë që kanë ndërtuar me leje nga lart kanë marrë letra edhe pse nuk duhej të ndërtohen, njerëzve do thjesht nuk u është krijuar mundësia që të ndërtohet atje. Pasi që nga koha e Enver Hoxhës, Skavica ka qenë pjesë e një projekti hidrocentrali, çka ka bërë që nuk mund të ndërtohej asnjë vepër kostoze nga qytetarët, përveç se banesave normale. Po atëherë përse e ka lejuar qeveria ndërtimin e disa hoteleve dhe bujtinave luksoze për t'i kompensuar safrëngu pulën? Nëse në Shqipëri do të kishte drejtësi kush ka dhënë leje për ndërtim në zonën që ka qenë territori i zonës së hidrocentralit të Skavicës, duhet të ishte dënuar. Me këtë standard, Bashkia e Tiranës dhe qeveria i trajtoi banorët e Unazës së Re, ku i tha se atje ka qenë projekti i rrugës që në kohën e Adil Çarçanit, siç ka qenë edhe projekti i Skavicës në Dibër. Po përse disa ndërtojnë e disa jo? Apo është një skem pastrimi parash, nga që kush ka ndërtuar do të marr para mbrapsht për ndërtim, duke shpër larg kështu lekët me origjinë të dyshimt. Të gjitha këto dilema kanë krijuar që tani probleme tek amerikanët, të cilët natyrisht nuk do të merren me çështjet e pronësisë, por nuk duan as që të krijojnë konflikte. E këtu më e keqja është se askush nga qeveria nuk ka folur me banorët për ta pjekur sa më mirë situatën, për të biseduar e folur për sistemimin dhe kompensimin e tyre, por natyrisht edhe duke i treguar perspektivën e tyre në situatën e re të ndërtimit të Skavicës. Arroganca e qeverisë në këtë rast është e dënueshme, ndaj dhe ka sjell dyshimin dhe frikën e banorëve që po punohet kundër tyre. E nga ana tjetër, qeveria nuk ka sqaruar realisht amerikanët si qëndron puna, ndaj dhe ka një tërheqje dhe pasiguri në shtyrjen e projektit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.